të dashundës, mirë se po takohemi në orën e radhës. Unë jam mësuesja gëzime, bashkë do të punojmë nga lënda njeriu dhe natyra. Tani do t'ju bëj një pyetje. Cilat janë fazat e zhvillimit të njeriut? Ju tani keni mësuar për fazat dhe me siguri do t'a keni të lehtë. Fazat e zhvillimit të njeriut janë foshnjëria, fëmijëria, puberteti, rinia, pjekuria, pleqëria dhe vdekja. Sot ne do të mësojmë një njësi të re mësimore ku do të flasim për pubertetin. Në fazën e pubertetit, i riu piqet në aspektin trupor dhe psikik. Pra, puberteti është koha e ndryshimeve të mëdha brenda dhe jashtë trupit të fëmijëve. Në këtë kohë, individi gradualisht fiton veçori anatomike, morfologjike, funksionale, psikike dhe sociale të njeriu të rritur. Ndryshimet në pubertet përfshin rritjen fizike, ndryshimet në organet seksuale të fëmijëve, ndryshimet e trurit, ndryshimet sociale dhe ndryshimet emocionale. Karakteristik e fëmijëve në fazën e pubertetit është kur kalojnë nga ata fëmijë të qetë dhe të bindur tek një djalë ose vajzë që bëhen të ndjeshëm dhe të prirur të zemrohen, të qajnë pa ndonjë arsye, gjithnjë të pakënaqur me pamjen, nuk bashkëpunojnë me prindrit, mbajnë mëri, janë të prirur ndaj rreziqeve. Puberteti te vajzat fillon prej moshës 11 deri në 15 vjeç, kurse te djemt 13 deri në 15 vjeç. Organet gjinore janë zhvilluar qysh si foshnje, por nuk kanë prodhuar qeliza seksuale deri në pubertet. Shkaktar të aktivizimit të gjendrave gjinore janë materjet e quajtura hormone, që i prodhojnë gjëndrat nëntrupore. Hormonët janë përbërje kimike të prodhuara në organizëm të cilat ndihmojnë zhvillimin e trupit. Tipike kësaj faze është luhatja e vazhdueshme e hormoneve, e cila shkakton akne ose puçra në fytyrë. Është më rëndësi që fëmijët ta mbajnë pastër lëkurën dhe mos t'i ngacmojnë aknet, në mënyrë që të mos mbesin shenja dhe të mos infektojnë lëkurën. Në fazën e pubertetit, te vajzat fillojnë të funksionojnë vezoret, të cilat për çdo muaj krijojnë nga një qelizë vezë. Po ashtu edhe te djemt, farorët fillojnë të prodhojnë spermatozoid. Te vajzat rriten dhe zhvillohen gjintë. Te djemt, zëri bëhet më i thellë. Në këtë kohë të djemve dhe të vajzave, fillojnë të dalin qime në pjesët e ndryshme të trupit. Te vajzat fillon rritja e shpejtë. Te djemt, do të zgjatet shumë gjoksi dhe shpatullat e tij do të zgjerohen. Disa pjesë të tij, si koka, fytyra dhe duart, do të mund të rriten më shpejt se gjymtyrët. Dhe trupi nga kjo mund të lërë të shikoj jashtë proporcionit për një kohë të gjatë. Të dashur nxënës, shihemi në orën e radhës. Miru pafshim.